e pranova me knajsi ftesën e Zotit Basha për qenë pjesë e këtij komunikimi, dialogu me parti politike të spektrit të opozitës, edhe si një detyrim që jo domosdoshmërisht vjen nga pjesëmarrja në një parti politike. Sigurisht unë që është fillim dua të sqaroj statusin tim në këtë tres. Unë nuk jam pjesë e partive politike, por vazhdimisht lidhur me këtë çështje, por edhe me çështje tjera, por specifikisht për këtë çështje, kam pasur rastin të një aktorët, protagonistët e rënimit të themeleve të shtetit nga pozicioni i President të Republikës në vitin 2008. Natyrisht i është një të rejës tilë, është spari, është një detyrim qytetar intelektual, pasi zgjedhjet vërtet realizohen si një konkurencë disë partive politike, por ata që janë burimi demokracisë janë njerëzit. Kështu që çdo zë institucional, zë në funksion të një partie, apo një zë i lirë individual, është i rëndësishëm në këtë situatë që kalon Shqipëria.